Përshëndetje. Këtë herë kisha shumë pyetje. Vërtet pas kemi shumë probleme. Okej, dhe qefi që mbjerë zërë më mirë tani. Po kësha vërë të japje zërën, kështu që tani është dërë punë, spesës do të kemi më probleme, edhe telefonin duket në rregull. Do kaloj të gjitha pyetjeve, si fillim ka marrë shënime, se keni dërguar goxha pyetje, të përgjigjem më tyre, pastaj do marr dhe pyetjet tuaja. Do flas edhe për ekrepin automatikisht, sepse është një nga pyetjet. Përshëndetje. Atëherë të bëj një, si themi, reklam vetës, I bjen në një farë mënyrë. Okej, te kjo lidhje do t'i përgjigjem pyetjeve që më keni drejtuar nga story që bëra, domethënë në lidhje me periudhën aktuale kemi shumë probleme vërtet, domethënë për shumë e qeshur. Por normalisht nuk mund të jenë të mjaftueshme për ne si individ, domethënë, sado që mund të vazhdoj ta zgjasë si lidhje. Për këtë arsye, një nga shërbimet e mia, ose më thënë shërbimi im primar, është që bëj analiza të hartës së lindjes, pra analiza personale. Mund të më kontaktoni për të prenotuar nëpërmjet Instagramit ose nëpërmjet WhatsAppit tim. I keni të gjitha rrjetet e mia sociale, mënyrat e komunikimit, gjithsesi për përsërisjen e një herë. Është diçka që do t'ja këshilloj të gjithëve. Nuk keni të detyruar ta marrni nga unë, por janë vërtet që u këshilloj të gjithëve që të marrin të paktën një herë në jetën e tyre një analizë të hartës së tyre astrologjike, pra të hartës së lindjes, arrin që të kuptosh më mirë veten dhe mbi të gjitha mund të kuptosh se ku çalon dhe cilat janë gjërat që mund t'i përdorësh, cilat janë veglat që ke në çantën tënde. Pra, në mënyrë që ta kesh jetën më të thjeshtë, por edhe në të njëjtën kohë që të mund që ti kalosh problemet më të thjeshtë, sepse jeta është vërtet shumë e vështirë dhe sidomos periudha që po kalojmë në këtë moment është vërtet goxha e ngarkuar. Dhe ti jemi realist, domethënë se si janë përshpejtuar gjërat në këto momente dhe si po vjen rrjeta e jetës, sa po vjen dhe po vështirësohet sepse jemi shumë herë më të stimuluar, ka shumë zhvillim të madh si teknologjia, po ashtu dhe nuk mund të them shoqëria, por teknologjia në këto momente. Kemi përparim shumë të madh dhe kjo do të thotë që jo gjithmonë do të jemi të aftë për të ecur me hapin e kohës, por në këtë rast të njohim veten tonë dhe të njohim anët tona më të forta, apo dhe në disa raste anët tona të cilat kanë nevojë për punë apo që mund të na mbajnë mbrapa, është më thjesht për të avancuar. Okej. Shumë faleminderit, edhe ju jeni shumë të sjellshëm. E përmenda dhe gjatë lidhjes së kaluar, është bërë vërtet një komunitet shumë i këndshëm. U marr shumë mesazhe gjatë gjithë ditës. Ka shumë njerëz që më përshëndesin, që më shkruajnë, më pyesin gjëra të ndryshme, sa ka mundësi të përgjigjem të gjithëve normalisht. Por vërtet është domun që ka pasur vërtet raste, domun se këtij muaji që edhe unë jam ndier shumë e lodhur dhe edhe mbështetja juaj në ato momente më ka bërë vërtet shumë mirë. Për këtë arsye kërkosh ju falenderoj shumë. Okej, atëherë po filloj me pyetjet që kam marrë, pastaj do marr edhe pyetjen nëse keni ju në këtë moment. Atëherë, një zonjë po të bërin pyetja edhe sa ka për të zgjatur periudha që është tani, sepse u bën 20 vite që kam të njëjtat probleme. Kjo është pak a shumë e përbashkët në disa pyetje, ka shumë persona që thonë kam afërsisht 20 vite, janë në shenja të ndryshme, nuk është e thënë vetëm tek një shenjë, por në përgjithësi. Të gjitha periudhat shumë problematike në jetën tonë janë të varura nga kalimet planetare. Planeti I cili krijon vërtet shumë probleme, në qoftë se nuk arrin që të përshtatemi, është Plutoni. Në këto momente, ose më themi në fund të vitit të kaluar, në nëntor të vitit 2024, Plutoni kaloi tek një shenjë që ishte shenja e Ujorit. Shenja e Ujorit është një shenjë fikse. Dhe kjo do të thotë, si një lloj siç e thash edhe te Rielli që bëra, që të katër shenjat fikse, pra Demi, Luani, Akrepi dhe Ujori janë vërtet shumë të prekura, sepse në momentin që
Plutoni kalon në një grup shenjash, pra tek Finiksin në të rast, aty të nxit të ndryshosh, ose më të themi të detyron të ndryshosh. Çdo gjë që nuk është funksionale në jetë, ose më të themi çdo gjë që nuk përshtatet me momentin ku ne jetojmë, edhe pse mund ta duam shumë, edhe pse mund ta kemi shumë xhan diçka ose dikë, në qoftë se nuk na ndihmon neve për të arritur qëllimin tonë në jetë, pra nuk është një person i cili na shtyn që të ecim përpara apo diçka që na mban mbrapa etj. Pra kjo është moral thelbi i temës. Atëherë, Plutoni në një farë mënyre këto na i heq nga jeta jonë. Kjo nuk është diçka negative. Domethënë se po themi që e heq nga jeta jonë, nuk do të thonë se është diçka negative. Është një lloj, ta mendojmë në këtë mënyrë, toka para se të mbillet, domosdoshmërisht do punohet dhe do hiqen barnat e këqija, në mënyrë që të mund të mbillet diçka që neve na shërben për të ushqyer pra. Në këtë është e njëjta gjë e vlefshme dhe në astrologji. Në momentin ose më themi, ndikimi i Plutonit është pikërisht ky. Çdo gjë që nuk është funksionale në jetën tonë, që mund na mban mbrapa, barna të cilat na kanë mbytur, i duam apo si duam ne, si duken të bukura, Plutoni i heq nga jeta jonë, në mënyrë që ne të mund të ndërtojmë diçka që të jetë më e shëndetshme, më efektive dhe më produktive për ne. Kalimi i Plutonit tek shenja e ujorit, siç e përmendeshte në fund vitit kaluar, dhe tek shenjat kardinale ishte qëndroi më të themi rreth 16 vjet. Pra, 16 vitet e kaluara, të gjithë personat kanë pasur probleme me fillimet. Nëse kemi filluar diçka, duke qenë se është kardinal, është aty ku fillon. Nëse kemi filluar diçka, mund të kemi pasur vështirësi për të parë se sa do avancojmë tek ajo, ose mund të kemi mbaruar para se ne të merrnim investimet që kemi bërë. Kjo mund të na ketë shkaktuar probleme shumë të mëdha ekonomike. Pra ka qenë një situatë vërtet ku nuk kemi pasur mundësi të shikojmë përpara dhe të kemi që të ishim të sigurt. E njëjta gjë ka qenë e vlefshme edhe për lidhjet, sepse shenjat kardinale kanë identitetin apo individualitetin i cili nder shumë më tepër në pas se sa të gjitha shenjat e tjera. Duke qenë për shembull kemi dashin, gaforen, peshoren dhe bricjapin. Këtu jam serioze. Jam thjesht serioze. Ju të mos më ndërpisni. Okej, duke qenë se tek shenjat kardinale, kur Plutoni është aty më të themi, na detyron neve të heqim nga jeta jonë çdo gjë që nuk është funksionale, siç e përmenda, atëherë automatikisht çësa periudhë kemi vështirësi për të filluar diçka, ose edhe nëse fillojmë prishet me një herë, pothuajse domethënë pa e kuptuar vetë edhe ne. Gjithsesi, nuk mund të themi që sa periudhë nuk ka pasur njerëz që kanë filluar gjëra dhe i kanë mirë mbajtur. Thjesht po them që është më e vështirë. Por në qoftë se arrim që të gjejmë rrugën tonë, atëherë kemi aftësi shumë të madhe dhe Plutoni në këtë rast bën komplet të kundërt, na mbështet për të ecur, për të avancuar dhe le të themi që bëhet ndihmësi jonë më i madh. Pra Plutoni nuk është diçka për të pasur frikë, përkundrazi, është për të kuptuar më mirë rrugën ku duhet të ecim. Ndërkohë që aktualisht është tek shenjat fikse. Duke me kalimin e Plutonit tek shenja fikse, tashmë për 20 vitet në vazhdim, sepse Plutoni tek shenja e ujorit do të qëndrojë për 20 vitet në vazhdim, do të jetë deri në janar të vitit 2044, pra kemi një periudhë shumë të gjatë. Gjatë kësaj periudhe, shenjat fikse që i përmenda pak përpara, është Demi, Luani, Akrepi dhe Ujori, do të jenë shenjat më të prekura, por kjo nuk do të thonë se janë vetëm ata. Jemi të gjithë ne. Vështirësia që do të kemi, ndërkohë që më përpara kishim vështirësi për të filluar diçka, tani do të kemi vështirësi për të hedhur rrënjë, për të zhvilluar atë që kemi ndërtuar më përpara. Mund të humbasim shumë shpejt vullnetin, apo mund të prishet, në të njëjtën kohë mund të përballemi me shumë manipulime. Mund të kemi vështirësi për të bërë pjesë të shoqërisë, duke qenë se Plutoni aktualisht është e ujori dhe ujori domethënë edhe shoqëri, organizata. Mund të vëmë re shpërbërje në organizatave, si ato që le të themi që janë humanitare, në thonjza. Mund të vëmë re shpërbërjen edhe të shteteve në disa raste, apo edhe të shoqërive, pra të grupeve shoqërore, mund të kemi ndryshime shumë të shpeshta edhe në me shoqërinë, sepse gjatë kësaj periudhe të gjithë ne do të na duhet që të ndërtojmë një stabilitet në jetën tonë, e cila do të mund na mbaj, ose do të na ndihmojë që të evoluojmë në jetën në vazhdim. Shenja e Demit është automatikisht shenja që do të preket më tepër.
Pse e them këtë? Një është një shenjë fikse dhe dy është shenjë toke. Toka dhe ajri nuk para merren vesh me njëri tjetrin, siç mund ta merrni me mend domethënë, duke qenë se nuk kanë pothuajse asnjë element të përbashkët, nuk kanë asnjë ndikim të përbashkët, por është edhe momenti që shenja e demit mund të ketë dhe rritjen më të madhe, bile kolosale. Sidomos në këto momente ku po jetojmë tani, pikërisht tani, duke qenë se u drejtuesi i Plutonit, drejtuesi ujorit ndodhet tek shenja e demit, për demat mund të kemi dhe një rritje vërtet shumë të madhe. Vetëm se do t'ju duhet që të jenë pak më të duruar me veten e tyre dhe të kuptojmë më mirë sinjalet që po i vinë atyre nga universi. Pra nëse është diçka që po sforcohen për ta bërë, do të jenë duhet ta rishikojnë edhe një herë. Por arsye që po e them që do ta kenë të vështirë, domethënë këto 20 vite në vazhdim, është sepse shenja e demit është shenja që ka më tepër nevojë për komfort. Do që të ri rehat domethënë. Dhe gjatë kësaj periudhe 20 vjeçare nuk do ri dot rehat, domethënë do jetë detyruar që të ndryshojë. Çdo gjë që nuk funksionon do të ndryshojë. Dhe kjo për demin është vërtet shumë e lodhshme dhe është diçka që është komplet jashtë natyrës së tij. Ai nuk u ngopët me rikthime. E dashur, po e them në këtë mënyrë, për fat të mirë, mbaruan retrogradat, nëse nuk janë rikthyer njerëzit derisa periudha nuk rikthehen më. Jam shumë e lumtur ta them tashmë. A bën vaki dhe rikthehet, mbaj fort domethënë, sepse i bie që është person që duhet të jetë në jetën tënde. Vazhdo. Këto ishin shpjegimet në lidhje me 20 vitet në vazhdim dhe pse ishin problematike 20 vitet përpara kësaj. Si mund të zgjidhim e përmenda pak përpara. Po vazhdoj tek një pyetje që më pëlqeu shumë. Lidhjet karmike që ishin sfiduese nga tetori deri në mars-prill. Si do të vazhdojnë, si do të evolojnë dhe a është fillim i mirë, domethënë është periudhë e mirë për të filluar tani gjatë ose më thënë pas retrogradave. Atëherë, lidhjet karmike. Të gjitha lidhjet problematike, të cilat mund të kenë rezistuar periudhës nga koriku i vitit 2023 deri në tetor, bëm testimin e fundit gjatë asaj periudhe, nga tetori deri tani në mars-prill. Ishte një periudhë vërtet shumë e rëndësishme. Ishte periudha hijes së Marsit, kemi para dhe mbrapa për Marsin, ishte retrograda e tij, kishim retrogradën e Mërkurit dhe të Venusit, që është planeti i dashurisë. Kishim 3 retrograda pra të planeteve personal. Për këtë arsye, të gjitha lidhjet, të cilat ishin problematike, karmike, mbaruan. Në të vërtetë, karma nuk është diçka për të pasur frikë. Karma është thjesht ajo energjia që ne japim në univers, është një shpjegime, dhe tjetra është që çdo gjë që ne refuzojmë që të marrim mësimin, jemi të detyruar që të shkojmë prapë në shkollë dhe ta mësojmë prapë, të marrim të njëjtin mësim, vazhdimisht derisa ta mësojmë ta përvetësojmë. Kjo është karma në të vërtetë. Kjo është arsye që ndodhin. Këto janë arsye që persona karmik hyjnë në jetën tonë, nëse ne na japin një mësim të caktuar. Tani, a mbaroi kjo si periudhë? Lajmi mirë është po, mbaroi si periudhë. Dhe të gjitha lidhjet që arritën që të rezistonin kësaj periudhe, urime, janë lidhje vërtet afatgjata, të cilat do të rezistojnë në një kohë shumë të gjatë. Nuk po them që nuk ka njerëz që do të ndahen, është nëse normale, domethënë varet nga personi, nga individi, se çfarë i pret në jetën e tyre, se cila është eksperjenca që ata duan të kenë, etj, por që në përgjithësi, kjo është periudha e fundit e sfidave ose provave, e provimeve që kishim përsa përket lidhjeve. Ishte eklipsi i diellit, i cili ishte tek shenja e Dashit. Ishte mbyllje e cikleve të sfidave për lidhjet. Dhe i përkoj mbi të gjitha dhe retrogradës Venusit, pra lidhjet sentimentale që vërtet shumë të prekura që së periudha. Tani, është periudha mirë për rifillim ose për fillim pas retrogradave. Në të dyja rastet është një periudhë mirë. Unë besoj se nuk ka njëri që ka marrë vesh, unë jam kundër rikthimeve në lidhje, por nuk do me thënë që nuk kam parë dhe lidhje të cilat janë rikthyer më fuqishëm se sa më përpara, sepse kanë arritur që të zgjidhin problemet e tyre. Në të dyja rastet, në qoftë se
është një person që e njihni, keni dalë, keni bërë takime të tjera, ose është rikthyer, jeni rikthyer tek njëri tjetri, keni filluar të komunikoni përsëri. Jo gjatë retrogradave, nëse anker është person karmik, po them më përpara. Tani pas retrogradave është një periudhë e mirë për të filluar përsëri. Por vazhdojnë që të jemi në pjesën e hijes së Marsit dhe të themi të jemi realist, domethënë. Marsi është planeti që indikon shumë herë më tepër lidhjet personale, sentimentale, sepse domethënë edhe ana jon seksuale. Prandaj, automatikisht janë të ndikuara, për këtë arsye do të këshilloj që të prisin edhe mbarimin e pjesës së hijes së Marsit, që është në datën 2 maj. Pas datës 2 maj është një periudhë vërtet shumë më pozitive. Marsi do të vazhdojë që të jetë në kënd pozitiv edhe me Venusin. Për fat të mirë, në atë periudhë nuk do të kemi shumë kënde negative, do të jemi në një fazë disi domethënë sidomos deri në datën 15-16 maj, është një periudhë vërtet shumë pozitive. Nuk po të them që të ngjish në gjitha gjërat të periudhë, por që është një periudhë më pozitive, sepse domethënë Marsi kalon në retrograd një herë në 2 vjet, Venusi po njëjtë gjë, pra nuk është diçka që ndodh shumë shpesh, ndërkohë që retrograda e Mërkurit më tepër na ndikon për anën tonë nga ana materiale, ose më të themi për firmosën e kontrata, nga ana e inteligjencës, si përdorim logjikën tonë etj. Nuk ka të bëjë me çështjet e lidhjeve. E zgjata pak si shumë si përgjigje, por përgjigjja është kjo. Po është periudhë e mirë, por këshillimi do të ishte pas datës 2 maj. Kur fillon të ndryshoj puna për Luanin. Atëherë, për shenjat fikse do të flasim shumë shpesh, këtë po e kuptoj. Atëherë, Luani është një nga shenjat e cilat ndikohet shumë, më tepër se sa për punën. Në këto momente Luani ndikohet në lidhje me partneritetet, por kjo nuk do të thotë se nuk ndikon në karrierë edhe në shtëpi. Duke qenë se këto janë të lidhura me njëra tjetrën. Automatikisht varet shumë si është harta juaj personale, sepse jo të gjithë Luanët janë një lloj, është e pamundur që të jenë një lloj, dhe këto që them unë janë më të vlefshme në lidhje me ascendentin, këtë që po them tani, sepse aty përcaktohet edhe fusha ose domethënë pjesa e jetës që do të prekeni. Por gjatë kësaj periudhe do të kemi ndryshime vërtet kolosale në jetën e të 4 shenjave fikse, por Luani është një nga shenjat që do të prekë më tepër, Luani dhe ujori më mirë të themi. Gjatë kësaj periudhe, Luani mund të ketë sfida shumë të mëdha në marrëdhëniet në çift. Mund të kemi fillime të reja, në qoftë se është një lidhje e shëndetshme. Dhe siç e përmenda edhe në fillim, që Plutoni në këtë rast, kur është diçka e shëndetshme, pra në vend që të na pengojë, përkundër na ndihmon, na jep petrol, sepse ka të bëjë me këtë faktikisht. Pra na nxit edhe më tepër që të ecim në rrugën e duhur. Pra Plutoni nuk është diçka për të pasur frikë. Por përsa përket çështjeve të karrierës dhe shtëpisë, edhe banesës ku jetojmë, por edhe familjes në këtë pikë, në qoftë se kemi probleme, duke qenë se Luani nuk arrit që ti perceptoj mirë se ku qëndron këto probleme, mund ta ketë pak më të vështirë për ti të kaluar. Mënyra se si mund të zgjidhë këto është që të tërhiqet disa hapa më mbrapa dhe të mos reagoj menjëherë, por të veproj domethënë në bazë të analizës së mirë që bën, të marrë këshilla, sidomos në këto momente, duke qenë se do të kemi edhe Jupiterin, aktualisht ndodhet tek shenja e binjakëve, pra komunikimi, shoqëria në këtë rast ju bën mirë, por nga ana tjetër edhe do të kaloj edhe Marsi tek shenja e tyre. Kjo do të thotë edhe pse do të kenë një energji pak më të lartë, mund të jenë më të aftë për të vepruar. Pra, në qoftë se arrin që të balancojnë mirë energjinë e tyre, marrin këshilla siç duhet dhe nuk reagojnë, domethënë thjesht për të reaguar, e shfrytojnë mirë situatën, atëherë do të kemi një avancim goxha të mirë të shenjës së Luanit, bile do të mund të them që është në periudhën që mund të kemi një zhvillim shumë të madh. Do të kemi edhe Jupiterin që do të kalojë tek shenja e Gafores. Kalimi i Jupiterit tek shenja e Gafores është edhe lajm i mirë dhe lajm i keq. Okej, po e them këtë si fillim. Kjo është e vlefshme për gjithçka, ose sistemi ku ne jetojmë, ose bota ku ne jetojmë është e bazuar në dualitet. Çfarë do të them me këtë? Asnjë gjë nuk është vetëm e mirë apo vetëm e keqe. Jupiteri është planeti i fatit, është planeti që na mbron e të tjerë, por në të njëjtën kohë ka dhe aftësinë që të zmadhojë. Para që zmadhon është ajo që kemi më tepër predispozit ne si individ, domethënë.
Pra mund të zmadhoj dhe anën negative. Në qoftë se kemi predispozit, për them për veten tim, nëse unë kam predispozit për të marrë peshë ose për të smurë me diabet, automatikisht kur Jupiteri vjen tek shtëpia ime e shëndetit, automatikisht do të zmadhoj këtë predispozit. Kjo nuk ndodh që të më ndëshkoj mua. Arsye që ndodh kjo është në mënyrë që unë të mund të marr masa dhe të zgjidh një problem për afatgjatë. Pra, në këtë rast, Jupiteri sa do të ndihmojë dhe do të mbrojë nga shumë probleme, sepse do të nxjerrë në skenë dhe persona të cilët gjatë asaj periudhe mund të kenë punuar mbrapa krave, mund të nxjerrë në skenë shumë intriga që mund të kenë ndodhur etj. Në të kohë mund të nxjerrë pak në skenë edhe probleme që mund të kemi lënë mbrapa, të na thyet pak më tepër zemra sepse në gjithë këto intriga që kanë ndodhur. Dhe mund të preki pak edhe shëndetin tonë, më tepër se shëndetin fizik, do të preki shëndetin tonë shpirituar, pra. Kjo është edhe arsye që shenjës e luanit gjatë periudhave sa është me fat, po ashtu dhe mund të jetë pak e lodhur. Gjithsesi, unë mendoj që pas kësaj periudhe është një periudhë e gjatë dhe kemi mundësi edhe për rritje shumë të madhe, siç e përmenda, sidomos edhe në karrierët e tjera. Automatikisht do të duhet që të jemi pak më të vëmendshëm dhe të vetë dijsojmë, pra të zhvillojmë veten e tyre, të njohim më mirë veten e tyre. Okej. Kem një pyetje tjetër që do thotë Virgjëresha, problemi i beqare që e përmenda dhe më përpara. Virgjëresha, të themi të vërtetën, është një nga shenjat më të çuditshme që ka në zodiak. Në të gjithë e njohin pak si shumë kritikues, ose domethënë shikojnë vetëm anët negative atë që janë Virgjëreshës, pra mund të shkojnë si pak si shumë të fiksuar, etj. Domethënë po këto janë gjëra shumë klasike, siç i thotë një mike ime që është Virgjëresh. E vërteta është që shenja e Virgjëresës është një nga shenjat më humane që kemi në zodiak. Është aty ku fillon vetë sakrifica. Ne mësojmë se si të shërbejmë të tjerëve në mënyrë që të ulim egon tonë. Dhe unë në këto momente kam shumë persona që janë të dashur për mua dhe janë tek shenja e Virgjëreshës. Janë njerëzit më të thellë që kam njohur. Por Virgjëresha është dhe një nga shenjat më karmike që ekzistojnë, sepse aty neve na duhet të punojmë. Të punojmë shumë me veten, me botën tonë të brendshme dhe me botën tonë të jashtme në mënyrë që të krijojmë një harmoni dhe një balancë përpara se të arrijmë tek peshorja. Pra, shenja e Virgjëreshës është pak a shumë viktima e zodiakut në për këtë arsye, por është edhe shenja më e fortë, më e fuqishme dhe më themi që arrin gjithmonë që të jetë e suksesshme, sepse është shenja që e njeh më mirë veten e saj si përfundim. Kjo është edhe arsyeja, domethënë që gjatë kësaj periudhe, me sa duket dhe mua sistemi më ka reprezentuar më shumë Virgjëresha në mënyrë që unë të kuptoj më mirë veten time. Gjithsesi, arsyeja që mund të kemi pasur probleme te kjo shenjë është se, siç e thash, është një shenjë shumë karmike, por unë e përmenda, e shpjegova karmën se çfarë është. Është refuzimi, kur ne refuzojmë që të marrim mësime të caktuara. Në qoftë se ata që janë tek shenja e Virgjëreshës dhe arrin që të kuptojnë më mirë veten e tyre, të marrin mësimin që duhet, të vlerësojnë veten e tyre një lloj siç vlerësojnë të tjerët, të shërbejnë vetes së tyre aq sa që shërbejnë të tjerëve, atëherë do të kemi mundësi për ta, domethënë që të i kalojmë të gjitha problemet shumë më shpejt. Kjo nuk do të thotë që duhet të heqim dorë së ndihmuar të tjerë, përkundrazi, në fillim thjesht duhet të mendojmë për veten tonë, unë të bëjmë pak më tepër egoist. Ose më të themi më realist, s'mund të them egoist. Pra në qoftë se nuk je mirë ti si individ, nuk mund të ndihmosh askën për kjo çështje, prandaj thash realist. Kur do të vi fondi vështirësive dhe humbjeve? Atëherë, vështirësitë që kemi në këto momente është një fazë vërtet shumë e gjatë që kemi pasur.
vështirësive ju vjen fundi. Unë po e them këtë, nuk po e them thjesht nga astrologjia, po e them dhe nga jeta ime personale. Vështirësive dhe ju vjen fundi në momentin që ne vendosim t'i kaloj. Në momentin që ne nuk kapemi nga ato, tek ato domethënë, dhe nuk justifikojmë jetën tonë nga ato. Nuk po them që nuk ka gjë që si kemi në dorë, por në përgjithësi i kemi në dorë. Pse po e them këtë? Në momentin që ne, po e them përsëri, e kam nga eksperjenca me personale, në momentin që ne fokusohemi tek gjërat që kemi humbur, apo tek gjërat që mund të janë bërë padrejtësi, në të njëjtën mënyrë mund të fokusohemi tek investimi që kemi bërë, në një fushë apo në një temë të caktuar tek një individi caktuar, atëherë nuk kemi mundësi që të heqim dorë në momentin që duhet nga ajo si gjë dhe të ndërtojmë diçka të re. Për këtë arsye dhe vështirësitë vazhdojnë. Por, në këto momente, ishim gjatë periudhave të retrogradave. Kishim retrogradat të 3 planeteve personale. Për këtë arsye, sistemi, ajo që në thoshtën e sistemi mërtemi, ishte që në këto momente ndalo dhe vëzhgo mirë situatën. Ishin shumë të rrallë njerëzit, këtu përfshirë mua, që e dëgjuan këtë. Edhe pse unë e thash vetë, nuk mund të them që e dëgjova këshillën time 100%. Kishte shumë raste që unë doja që diçka të ndodhte në atë moment. Edhe pse e kam thënë shumë shpesh dhe po e them edhe tani, që ishte periudhë vëzhgimesh. Pra nuk ishte periudhë për të vepruar. Për këtë arsye, gjatë këtyre periudhave ne do të rrim pak a shumë shtrirë, të vëzhgojmë mirë se çfarë po ndodh, në mënyrë që të mund të veprojmë më vonë. Kjo nuk është diçka negative. Është periudhë shplodhje në të njëjtën kohë. Është periudhë që ne përballemi me hijet tona. Është periudhë që ne kuptojmë se cilat janë gjërat që kemi në kurisë që duhet t'i lëmë. Dhe tani, pas retrogradave, kjo lajmi i mirë është që me mbarimin e retrogradës së Venusit, çdo lloj problemi që kemi pasur nga ana materiale do të zbutet. Normal që asnjë gjë nuk mbaron, nuk pritet e përmetrik, por që do të zbutet shumë dhe do të mbarojë gradualisht. Deri në fund të majit mund të vazhdojmë që të kemi probleme, sepse Venusi vetë, edhe pse nuk ka fazë hije, do të jetë në kënde negative, do të ketë takime të ndryshme me planetet të cilat nuk janë shumë pozitive, të tjerë. Prandaj dhe për këtë arsye, mund të kemi vështirësi deri në maj, por do të jenë shumë herë më të buta, pra asnjë 10 e kësaj që përjetuam deri në këto momente. Për çdo gjë që jemi nxituar, që kemi dashur ta bëjmë me zor gjatë periudhës së retrogradave, do të na duhet më tepër punë për ta tejkaluar. E vetmja gjë që do të këshilloja në këto momente, që të mund t'i zgjidhim edhe më thjesht, sepse mbaroi si periudhë, po tashmë çdo gjë që na ka ngelur, le të themi problematike, nëse duam ta zgjidhim më thjesht, është që të bëhemi pak më elastik. Të bëhemi pak më të ndryshueshëm, të pranojmë më tepër ndryshimin, pra sepse kjo është edhe periudha në të cilat mund të kemi ndryshime shumë të mëdha dhe nëse nuk kemi elastik, pra atëherë do të ngecemi në vend dhe në vend që të përparojmë do të thyehemi nga rrjedha e kohës. E gjithçka. Okej, pra shkurtimisht po, periudha ka mbaruar, por normalisht që duhet jemi gati edhe për çdo gjë që na del përpara. Nuk e di a mund ta shpjegoj. Okej. Si jemi ne binjakët? Atëherë binjakët ishin shenja e cila pati më tepër ndikim vitin e kaluar. Këto ndikime ishin si rrjedhoj e vendosjes së Jupiterit tek shenja e tyre. Jupiteri përmenda edhe tek pyetja më parë që është planeti i fatit në të vërtetë, por është edhe planeti që zmadhon gjithçka. Dhe duke qenë se tek shenja e binjakëve nuk është se ndihet mirë, gjatë kësaj periudhe binjakët mund të kenë qenë pak të persekutuar, pra në vend që të përfitonin nga vendosja e Jupiterit tek shenja e tyre, përkundrazi mund të jenë ndjerë goxha të sfiduar, mund të kenë pasur një vetbesim shumë të lartë dhe të kenë bërë investime të gabuara në shumë raste. Ose le të themi që mund të kenë pasur pak më tepër sfida sipërsa i përket shëndetit, po ashtu edhe në lidhje me marrëdhëniet që kanë në përgjithësi edhe me
partnerët e tyre, por edhe me vëllezërit, me motrat e tyre. Ka qenë një periudhë vërtet shumë e lodhshme. Ndërkohë që në këto momente Jupiteri tashmë është futur në një fazë më pozitive. Pjesa e fundit që ka ngelur tek shenja e binjakëve është vërtet një periudhë në të cilën ata do të kenë një rritje të madhe. Kemi një zhvillim vërtet shumë të madh gjatë periudhe, sidomos për ata që kanë të bëjnë me ose që merren me tregti. Për ata që kanë pasur probleme në çift, kjo është një periudhë në cilën do të këto lloj problemesh do të fillojnë që të gradualisht të rregullohen. Arsyeja që ka ndodhur kjo është sepse gjatë periudhës shenja e binjakëve është zgjeruar shumë dhe janë thelluar shumë. Pra kjo do të thonë që janë bërë më tepër empatik, një lloj siç janë bërë dhe shenja shigjetarit në këtë rast. Të katër shenjat e ndryshueshme gjatë kësaj periudhe kanë pasur një ndikim shumë të madh dhe vazhdojnë që të jenë të ndikuar sepse kemi edhe nyjet me mërtemi aksin e eklipseve, vazhdojmë që ta kemi tek shenjat e peshqve dhe ajo e birzgjereshës. Prandaj edhe katër shenjat e ndryshueshme që janë binjakët, shigjetarët që përmenda, birzgjeresha dhe peshqit, janë katër shenjat më të ndikuara në këtë rast në mënyrë pozitive. Domethënë për pjesën që na ka ngelur të vitit janë në mënyrë pozitive. Shenja e binjakëve, pra jam e lumtur të them që pas kësaj periudhe gradualisht për të gjithë ne dhe me mbarimin e retrogradës dhe të Mërkurit do të fillojë të futet në një fazë vërtet rikuperimi. Edhe shigjetari është e njëjta gjë. Për shigjetarin në këto momente mund të ndihet pak më sfiduar, por ose më themi ndoshta pak më pak në rritje se sa shenja e binjakëve, por vazhdon që të jetë në rritje. Përshëndetje. Atëherë, po, binjak për shumë vështirë. Për binjakët janë bërë shumë pyetje, paka shumë e njëjtë gjë, prandaj edhe nuk po e përsëris më. Mbaroi retrograda e Mërkurit, prandaj do ta keni shumë më të thjeshtë. Është bërë një pyetje, ekziston vërtet karma dhe kur do të vijë? Këtë e përgjigje, më duket. Faktikisht arsyeja që me sa kuptova unë, domethënë, ajo çfarë ishte në midis rreshtave të kësaj pyetjeve ishte që a ekziston vërtet karma, pra a ndeshkohen vërtet ata që na bëjnë gabim, dhe kur vjen ajo si karmë. Unë kam një parim në jetën time, nuk shikoj asnjë mbrapa. Prandaj dhe të them të vërtetën, si të gjithë ne, siç janë të gjithë njerëzit. Mund të kem pasur njerëz që mund të kem bërë gabime kërcënie. Por ajo çfarë kam mësuar me jetën është të mos i marr më personale. Nuk është se më bëhet mua gabim, është thjesht veprimi i një personi, një individi. Nuk është bërë kërcënie, thjesht ka vepruar. Në këtë rast, në momentin që fillova të mos i marr më si personale veprimet e të tjerëve, kam kuptuar që nuk më ndikon më dhe nuk shikoj më mbrapa dhe nuk e di se çfarë ndodh, nuk e di se kur vete karma atyre personave, ose dhe nëse jo vete. Por kam kuptuar, e kam vënë re tek vetja ime për shembull, në momentin që bëj gabim kundrejt dikujt, duke qenë se ndërgjegjja ime mua më vret, automatikisht me kalimin e kohës, në një farë mënyrë apo në një tjetër, vërtet që ndëshkohem. Dhe ky ndëshkim nuk është as nga universi, nuk është as nga Zoti, nuk është as nga asnjë gjë tjetër, domethënë, është nga unë. Këtë kam kuptuar, domethënë, karmën të vërtetë është mënyra se si ne ndëshkojmë veten tonë, ose më të themi, vetë sabotojmë veten tonë, pasi kemi bërë diçka të gabuar dhe na vret ndërgjegje. Kjo është diçka e mirë. Tregon që ne jemi persona që kemi një ndërgjegje, por është edhe diçka negative sepse na pengon që të ecim përpara nëse nuk kemi të aftë të falim veten tonë. Çdo kush bën gabime. Nuk po them për gabime trashënike apo kolosale. Ato janë diçka që duhet të mbajmë përgjegjësi. Por në të vërtetë duhet jemi të aftë që të perceptojmë gjërat ashtu siç janë. Pra, një lloj siç unë mësova që të mos i marr gjërat personalisht për veprimet e të tjerëve, ashtu kam filluar të mësoj që të mos i egzagjeroj dhe gabimet që bëj vetë. Pra, në këtë rast karma vjen gjithmonë. Domethënë dhe për personat që mendojnë që nuk kanë ndërgjegje, vjen gjithmonë. Kjo është diçka që unë kam parë gjatë gjithë
jetës time. Por, për që në duhet? Nga shikojmë punën to. Okej, si ndikojnë planetet tek shigjetari në çështjet ligjore? Duke qenë se çështjet e tjera i përmenda, po përmend thjesht në çështjet ligjore. Dhe ka thënë me ascendent tek dashi. Atëherë, po i marr të dyja shenjat në këtë rast. Për shigjetarin në këto momente, çështjet e drejtësisë funksionojnë në mënyrë pozitive sepse dalin më tepër në skenë. Çdo lloj problemi, sidomos në lidhje me drejtësinë edhe hyjnore, por edhe drejtësinë që ne kemi gjyqësore etj. Në këtë rast del në skenë. Përsa i përket personave që janë me ascendentin tek dashi, në këto momente drejtësia mund të jetë pak e vonuar. Mund të, le të themi, personat mund të merren pak më tepër me thashë theme se çfarë duhet dhe mund të tej zgjaten temat, dhe për këtë arsye temat gjyqësore mund të jenë pak më të tej zgjatura se çfarë nevojitet. Kjo nuk do të thotë që nuk të zgjidhen, përkundrazi drejtësia do të arrijë, domethënë tek këtu deri në fund, po thjesht mund të jenë pak më të tezgjatura dhe kjo do të thotë që për shenjën e dashit gjatë kësaj periudhe mund të kemi një periudhë të lodhshme në këtë temë. Ana më pozitive është që pas datës 17, drejtuesi i shenjës së dashit, pra Marsi, do të kalojë tek shenja e Luanit, që është një tjetër shenjë zjarri. Në këtë rast, këta do të kenë një rritje në pozitivitet. Le të themi që Marsi, drejtuesi i tyre, do futet tek shtëpia e tyre e fatit. Marsi nuk është thjesht një forcë negative, përkundrazi, siç e përmendet edhe tek Jupiteri, kemi dualitet, është edhe një forcë pozitive, pra është energjia jon, zjarri që ne kemi për jetën. Për këtë arsye, kjo mund të hapi edhe rrugën në mënyrë pak automatike, pra me rritjen e frekuencës së çdo individi, mund të hapi edhe rrugën edhe për zgjidhjen e këtyre problemeve në mënyrë pak më të përshpejtuar, pra. Thjesht të zoj ose më them për përmbledh pyetjen, për ata që janë tek shenja e shigjetarit, më tepër flas për ascendentin, do të kemi të thjesht ose më them janë në një periudhë më pozitive përsa i përket çështjeve ligjore. Ndërkohë që për ata që janë me ascendent tek dashi, edhe pse duket pak e lodhshme, të përfundim do jetë pozitiv dhe do të mbaroj me shumë mundësi diku, le të themi, pas zgjedhjeve, sepse është periudha që i përkon. Dashur provujorin fola, po mbaroj pyetje dhe pastaj kam 2 pyetje për gaforen, do them edhe ato. Do përmend edhe shenjat që nuk i kam përmendur, mese nuk janë shumë, dhe kanë ndikime të përgjithshme domethënë. Pas gaforës do përmend edhe 2 shenjat e tjera kardinale që na kanë ngelur, sepse për 2 grupet e tjera fola. Atëherë, ka një pyetje për gaforen për para dhe familje. Atëherë, gaforia në të vërtet, simbolika e gaforës është familja. Gaforia është ajo që ndërton shtëpinë dhe e mirëmban atë. Është shenjë që neve na ushqen. Prandaj dhe familja për gaforen është shumë e rëndësishme dhe nuk më çudit edhe do fakti që e vetmja shenjë që ka pyetur për familjen është pikërisht gaforia. Gjatë kësaj periudhe mund të kemi qenë pak të trazuar. Arsyeja që kjo ndodhi është sepse tek shenja e gaforës kishte Marsin dhe kjo do të thonë një luftë brenda familjes. Një grup krize dhe identiteti, ku ne mund të jemi ndjerë në sulm. Por në të njëjtën kohë kemi pasur edhe një nevojë shumë të madhe për të ndjerë të dashur, për të ndjerë përkushtimin e familjarëve tanë. Gjatë kësaj periudhe, kjo është mund të kemi njohur më mirë veten tonë, mund të kemi njohur më mirë familjarët tanë dhe në të vërtetë ishte një periudhë vërtet e nevojshme për ne. Kalimi i Jupiterit tek shenja e gaforës do të jetë në datën 9 qershor. Duke filluar nga ajo datë, të gjitha plagët që u hapën gjatë kësaj periudhe
do të zmadhojnë edhe më tepër në qoftë se ne ngelimi tek egoja jonë. Kjo është e vlefshme për sa i përket çështjeve familjare. Por në qoftë se ne vendosim të shërohemi, periudha e Jupiterit ne vërtet do na vi si ilaç. Pra për familjen, ngaforja është me fat, në qoftë se e lejon veten e saj që të jetë me fat gjatë kësaj periudhe, bile mund të them që do të jetë shumë pozitive, sepse Jupiteri, sidomos për femrat. Për femrat të cilët janë tek shenja ngafores, mund të vëmë re që do të kemi një rritje tek personat të cilët gjejnë personat të tyre të jetës, martohen, pra kryejnë familjen e tyre. Ndërkohë që për paran, gjatë kësaj periudhe për shenjën e ngaforës mund të kemi pas humbje nga ana materiale, sepse përsëri Marsi e djeg, domethënë, dhe paraja nuk qëndron aty ku ka zer. Por me kalimin e Marsit tek shenja e Luanit do të jetë më aktiv dhe kjo do të na bëjë që të mund të fitojmë edhe më tepër nga ana materiale, pra të materializojmë paran. Mbarimi i retrogradës së Venusit është shumë pozitiv në këtë rast, kemi një intuit shumë më të zgjeruar se ku duhet të investojmë kohën tonë, se ku duhet të investojmë anën tonë material për paran tonë. Për ata të cilët merren me tregti, është një periudhë vërtet shumë pozitive, nuk keni nevojë që të prisni deri në qershor pra. Për shenjën e ngaforës, nga ana materiale, që tani tutje do të jenë goxha më mirë. Sidomos pas datës 17 do të fillojmë që ta ndjejmë edhe më tepër, kurse për sa përket çështjeve familjare, siç e përmenda, e kemi ne vetë në dorë. Pra, se cila është rruga që duhet të ndjekim. Për ngaforën, do të ishte një këshill. Ngafora është edhe një lloj si shenja e Birgjeshit, mund të jetë një nga shenjat që sakrifikon shumë më tepër, por ndryshe nga Birgjeshi që sakrifikonë për të gjithë dhe jo shërben të gjithëve, shenja e ngaforës si sakrifikonë për familjen dhe për personat e tyre të zemrës. Gjatë kësaj periudhe, zhgënjimi më i madh mund të ketë ardhur pikërisht nga këta persona. Prandaj dhe kjo përçarje, më të themi, mund të ketë ndihmuar për të perceptuar më mirë se cilët janë vërtet persona që ja duan të mirën edhe brenda familjes. Prandaj dhe në qoftë se keni kuptuar që kushdo që të jetë ky person nuk ju bën mirë ose mundohet që të bëj keq sado që është familjar juaj, do t'ju këshilloj që të krijoni një farë distancë, sepse Plutoni nuk do t'ju lejoj që ta mbanë një jetë, domethënë është Okej, kjo ishte. Kjo është thjesht këshill, domethënë, që secili kanë vetë në dorë se çfarë vendos. Unë mbarova pyetjet që kisha marrë, tani kam pyetjet nga ju. Jam shenja e Dashit, pas mbarimit të retrogradave, a do jemi më shumë energjike? Po, patjetër, bile sa po e thash. Pas kalimit të Marsit, sidomos tek shenja e Luanit, që është në datën 17, na ka ngel shumë, domethënë, sa është dhe sot 14, në 3 ditë, do jeni shumë herë më tepër aktiv, shumë herë më tepër optimist, do keni një dëshirë të paparë për të argëtuar. E të tjerë. Probleme, domethënë, që mund të keni pasur me shëndetin e të tjerë. Nuk po them që do zgjidhen automatikisht, por gradualisht, sepse do keni energji shumë më të lartë, domethënë. Si kuptohet ku e ka ascendentin? Atëherë, ascendenti përcaktohet në bazë të orës që keni lindur. Dita që kemi lindur përcakton shenjën tonë të diellit. Pra, unë kam lindur tek shenja e Ngaforës, kam lindur 30 qershor, prandaj dhe ajo përcakton që dielli im është në atë periudhë, në atë stin ka qenë tek Ngafora, prandaj dhe unë jam shenja e Ngaforës. Ndërkohë që ora ku kam lindur përcakton shenjën që ngrihet në horizont në atë moment, pra që po lind në atë moment, prandaj thonë që është ascendent, po ngrihet. Dhe në bazë të saj përcaktohet edhe ascendenti, pra, pas orës. Normalisht që nevojitet edhe vendi, qyteti ku keni lindur, sepse është hartë, pra. Në bazë të vendit që jemi në botë, përcaktohet edhe kur është ascendent. Për peshorët, po. Faktikisht për peshorët fola pak më tepër dhe tek lidhja e kaluar. Peshorja kaloi një periudhë goxha të vështirë, një vit e gjysmë më përpara, mbaroi në muajin janar, në fund të janarit, le të themi në shkurt, pra. Sepse kishte aksin e eklipseve ka qenë tek shenja e Dashit dhe ajo e Peshorës, nyja jugore, që është
le të themi pika më karmike në astrologji, ishte tek shenja e peshorës, për këtë arsye përballen vërtet me shumë sfida, kishin ndryshime shumë të mëdha. Por pas të gjitha këtyre, unë them gjithmonë që asnjë gjë nuk ndodh pa arsye, automatikisht u rritën shumë. Kjo do të thënë që mund të kenë ndryshuar shumë gjëra në jetën e tyre, mund të jenë përballur me sfida, dakord, por në të njëjtën kohë pas këtyre sfidave do të kanë njohur më mirë veten e tyre dhe rrugën që ata duan të ndjekin. Ndërkohë që tani në këtë periudhë që jemi me mbarimin e retrogradës së Venusit do të fillojnë që të ndjehen shumë më pozitiv. Domethënë, arsyeja që u zgjat kaq shumë, u te zgjat kaq shumë kjo periudhë, edhe pse Nyja veriore kaloi tek shenja e Virgjëreshës, nyja jugore kërkëndjes kaloi tek shenja e Virgjëreshës, pra sfidat dy të kishin mbaruar. Thjesht fakti që drejtuesi tyre u fut në retrograd, pothuajse më një herë pas asaj, ajo periudha e dhimbjeve, e sfidave për shenjën e Peshorës u zgjat edhe më tepër. Sidomos të marrëdhëniet që kanë qenë shumë problematike për shenjën e Peshorës dhe identiteti i tyre. Mund të jenë ndjerë shumë të shtypur në këto marrëdhënie dhe nga ana tjetër mund të kenë pasur edhe probleme me identitetin e tyre, pra sepse kanë ardhur pas një periudhe shumë të gjatë të lodhshme. Kur do mbaroj kjo si periudhë? Kjo periudhë mbaroj sot. Por në mënyrë që ta mbledhi veten Venusi dhe të përshpejtohet, do të duhen ca kohë automatikisht, që të shpëtojë edhe nga ndikimet negative të shumë planeteve. Do të ndoj të them është muaji maj, por ose më thënë do të gjej fundin e maj, por duke filluar nga dita e sotme do filloni që ta ndjeni që është shumë më pozitive. Gjithsesi për shenjën e Peshorës gjatë kësaj periudhe do t'ju këshilloj që të jeni shumë të kujdesshëm edhe për shëndetin. Mund të keni një rritje shumë të madhe në energji dhe kjo do t'ju bëjë që të dëshironi që të bëni gjithçka në të njëjtën kohë, por duke qenë se keni dalë nga një fazë shumë e lodhshme, pra është një lloj si të dalësh trupit të dalë nga sëmundje, duhet kohë që ta mbledhni veten, pra jeni vetes tuaj kohë. Okay. Nga fori të shoj, sa po e thash. Okay, tjetër. Demi, po përballen prej, më kërkojnë ndjes për dridhjen. Demi, ju lutem, po përballen prej muajsh me një dhimbje në tendina, muskuj dhe kyçe. Po. Okej. Sa po përmenda retrogradën e Venusit dhe ndikimet që kishte tek shenja e Peshorës. Venusi është edhe drejtuesi i shenjës së Demit. Shenja e Demit është ose më themi, Venusi aktualisht është në retrograd tek shenja e Peshqve dhe Peshqit tek trupi jon, tek anatomia jon, pra reprezentojnë këmbët. Kjo është edhe arsyeja që gjatë kësaj periudhe, sidomos ata që mund të kenë qenë tek shenja e Demit ose tek shenja e Peshorës në të njëjtën mënyrë, mund të kenë pasur probleme me këmbët. Dhe mund të kemi pasur edhe probleme dhe me imunitetin, sepse shenja e Peshqve është edhe kjo. Kjo si periudhë mbaroi, por në qoftë se vazhdoni që të keni probleme edhe pas kësaj, do t'ju këshilloj automatikisht të shkoni tek doktori. Dhe të them të vërtetën që asaj periudhe kam parë shumë herë më efektive shtrishje, pra yoga nëse keni mundësi. Domethënë ushtrimet të tilla bëjnë shumë herë më mirë, sepse në të vërtetë është diçka kalimtare, nuk ka nevojë që të marrim ilaçe, domethënë. Gjithsesi, për të qenë të sigurt që nuk keni diçka kronike apo shëndetësore, domethënë që është e juaja, do t'i këshilloja të shkoni të bëni një vizitë te doktori, të bëni një analizë, pra në mënyrë që të kuptoni. Por nëse nuk keni diçka tuajën, pra që është ose le të themi ato të çfarë mund të jenë të përgjithshme, mund të thotë reumatizëm apo diçka të tillë, apo siç e thatë edhe dhimbje muskujsh, unë personalisht do të këshilloj që të bëni më tepër shtrihje. Në qoftë se bëni sport, kam ca kohë që nuk bëj, por në periudhën që unë bëja sport vërtet në mënyrë të fuqishme, ishte një periudhë që kisha shumë dhimbje muskujsh. Gjatë kësaj periudhe fillova të përdorja suplemente dhe vërtet që pas çdo sa herë që shkoja në palestër, pra gjithmonë pas gjithë sportit që bëja, gjithmonë bëja shtrihje, gjithmonë shplovja muskujt e mi, në mënyrë që të mos kisha dhimbje më vonë. Para sa të filloj të bëja këtë vërtet që kisha shumë dhimbje, më zinte shumë ngërçi, nuk bëja dot sport për disa javë sepse kishte raste që kisha shumë dhimbje, pra. Ose edhe kur sforcoj veten time një herë ka pasur një moment që u bëra shumë keq, domethënë del shumë kuput muskuli.
Prandaj po them që këshilla ime do të ishte që si fillim shkon te doktori të eliminoni të gjitha problemet që mund të jenë vërtet shëndetësore, por nëse nuk keni diçka, do t'i këshilloj që të bënit këto si parandalime. Okej. Shumë faleminderit. Jeni dhe ju shumë të mirë. Vërtet jeni shumë të mirë, nuk po e them sa për fjalë goje. Unë më bë një vit që kam ardhur në Shqipëri tashmë. Dhe që kur kam ardhur këtu, në kanali im, ose platforma që kam krijuar për astrologjin, ka qenë mbështetje më e madhe. Ju keni qenë mbështetje më e madhe. Në çdo moment që mund të kem pasur dyshime bilete me veten time, më keni përkrahur vërtet shumë. Shumë faleminderit. Këtë video, duke qenë se jo të gjithë mund ta ndjekin, këtë video do ta vë tek YouTube-i, do ndaj me pyetje që mund t'i kaloni pyetje ku të doni ju, të jetë më thjesht ndoshta. E vetmja shenjë që nuk kam përmendur është shenja e briceapit, është vetmja shenjë kardinale, domethënë që nuk e kam përmendur, sepse të gjitha shenjat e tjera përmenda, po më pyesin disa për Luanen. Si e bardha? S'po vi që s'po vi do të në durës të tekoj. Okej, për shenjën e briceapit, po flas edhe për të, në mënyrë që të mos e ngelet hatri. Atëherë, shenja e briceapit ka qenë shenja më e përsekutuar e vitit të kaluar, e 16 viteve të kaluara. Tek shenja e briceapit ishte Plutoni. Dhe vërtet që i sfidoi shumë, sepse të kesh Plutonin në energjinë tënde, domethënë që sfidohesh për gjithçka. Për çdo gjë që nuk është funksionale, të duhet ta prishësh dhe ta fillosh nga e para. Dhe kjo për shenjën e briceapit ishte vërtet shumë e lodhshme, sepse ndonjëherë vërtet që nuk të ngelet me fuqi për të filluar nga e para. Dhe gjatë gjithë kësaj periudhe, briceapi ka qenë shumë i sfiduar. Me kalimin e Plutonit tek shenja ujorit, kjo sfidë e madhe për ta mbaruar. Tashmë mund të kenë disa probleme për sa i përket çështjeve të ansutur materiale, të tjerë, por këto janë gjëra që mund të zgjidhen vërtet shumë thjesht. Mjafton që të perceptojmë mirë situatën, nëse është e nevojshme të ndalojnë pak dhe të përjetojnë mirë, kjo do të ndihmojë që të zgjidhin këto probleme shumë herë më thjesht. Por të gjitha problemet që mund të kenë pasur çdo periudhë, vërtet që tashmë u futën në një periudhë rekuperimi. Nuk bëhet gjithçka me njëherë, do të duhet pak kohë. Arsye që do të duhet pak kohë nuk është thjesht sepse domethënë ishte Plutoni, gjatë kësaj periudhe kemi edhe drejtuesin e tyre që është Saturni, është tek shenja e Peshqve. Saturni tek shenja e Peshqve bie vërtet shumë energjia. Nuk organizohet dot, sepse shenja e Peshqve shpërndan gjithçka. Dhe briceapët vërtet që kanë nevojë për organizim. Në mënyrë që ata të shkëlqejnë në jetën e tyre ose të funksionojnë në jetën e tyre. Për këtë arsye, gjatë kësaj periudhe mund të jenë vërtet një periudhë pak e vështirë. Me kalimin e Saturnit tek shenja e Dashit, kjo do të jetë në datën 30 maj, pra kemi goxha kohë. Por gjithsesi, nuk do të thënë se pak na ka ngelur, megjithëse që kaluan, domethënë, besoj se do të jetë pak më e thjeshtë periudha që na ngelet. Këshilla ime do të ishte për shenjën e briceapit, domethënë që vërtet edhe këta t'i lejon vetes së tyre pak një periudhë për të rekuperuar një lloj siç ishte tek shenja e Peshorës, sepse ishte një periudhë shumë e gjatë, 16 vjet nuk janë pak. Dhe mund të kemi pasur fillime martesash, mbarime, falimentime, gjatë periudhave të tjera, persona që kemi humbur, pra ishte shumë e lodhshme. Akrepi, Luani dhe Demi, domethënë këto ishin shenjat fikse që të cilat janë goxha të prekur në këtë periudhë, e kam përmendur. E kam përmendur shpesh në shumë, domethënë video të tjera. Dhe unë nuk dua që të përsëris të njëjtat gjëra gjithë kohës. Por shenja e Akrepit, kjo periudhë, domethënë le të themi që jemi në zhvillim më sipër, por shenja e Akrepit është vetëm një shenjë që nuk e ka problem ndryshimi. Nëse diçka ngelet një lloj bile Akrepi fillon të carohet, s'duket shumë problematike. Mase kjo është e vlefshme më shumë për ascendentin e Akrep. Për ata që kanë diellin e Akrep është pak e kundërta.
Pra nëse keni diellin e akrep, e kam shumë sinqerisht mundohuni që të pranoni ndryshimet. Dhe nuk keni nevojë ta shikoni gjithçka aq thellë, domethënë pak më lehtë, merrni gjërat më lehtë. Okej. Tashmë po vim pyetjet e njëjta. Edhe për Ujori fola, për Ujorin fola goxhabile. Ujori ka Plutonin pra të shenjë tyre. Kemi për 20 vite me radhë. Ishte një ndër pyetjet e para që është bërë. Siç e përmenda këtë si video do e vë tek kanali im i YouTube-it. Mund ta ndiqni edhe atje. Bilet në YouTube është dhe më thjesht për të ndjekur. Unë veten time e shikoj me herë 2, me shpejtësi herë 2 domethënë, që të kaloj shpejt. Nuk e di se çfarë tipash, domethënë çfarë karakterësh keni ju, por që unë kështu jam. Përshëndetje. Okej, nëse nuk kemi ndonjë pyetje tjetër, do më përveç këtyre sepse këto vërtet që u përgjigjen nuk do të përsëritem prapë, se është një video domethënë fundi i fundit, gjithmonë të njëjtat gjëra. Faleminderit edhe juve. Shumë faleminderit që morët pjesë. Me sa po shikoj nuk kemi pyetje të tjera. U bë dhe 1 orë që kemi bërë këtë si video. Do bëj herë pas here, kështu që nëse keni pyetje, mund të më shkruani edhe me mesazh, domethënë nga DM-i. Mund ta shikoni nga videoja e YouTube-it kur ta vëj, përderisa nuk keni marrë dot pjesë domethënë. Po jap alternativën, se si mund, jap edhe zgjidhjen që në fillim domethënë. Okej. Këtë, domethënë videon do e vej, por për ta ndarë në pyetje, domethënë secila më vete, mund ta bëj pak më vonë. Do e vej më njëherë në mënyrë që të mund ta ndjekin të gjithë. Dhe në mënyrë që të mund të përfitojnë të gjithë ata që nuk morën dot pjesë te kjo lidhje deri për drejt. Dhe po ju falenderoj edhe një herë të gjithëve që merrni pjesë tek lidhjet e mia të drejt për drejta, që më keni mbështetur përsëris edhe një herë. Ka qenë gjë vërtet më e bukur që kam përjetuar gjatë gjithë jetës time. Domethënë njerëz që nuk i njeh, që nuk më njohin, më kanë mbështetur vërtet shumë. Shumë faleminderit. Dhe siç e thash, nëse keni pyetje, nëse ndjeni të nevojshme, unë do mundohem që të bëj lidhje të drejtë për drejtë sa herë që të shikoj që ka shumë pyetje nga ju. Prandaj nëse keni pyetje për ndikimet e përgjithshme, ju lutem i bëni. Do mundohem që të bëj video pak më shpesh, ku të flas edhe për ndikimet e tjera planetare që kemi në këto momente. Kemi disa ndikime që do të bëj një video, me shumë mundësi do ta postoj pas disa ditësh, domethënë ditën e njëjtë. Edhe për gaforen fola dashur, fola dhe goxha gjatë për gaforen. Okej, atëherë po e mbyll. Shumë faleminderit të gjithëve që morët pjesë përsëri. Pafshim.